Përshëndetje. Jemi sërish në lëndën e matematikës për klasën e 5 dhe sot do të flasim për dy tema që kanë lidhje me thyesat. E para është kuptimi i thyesës dhe e dyta është llojet e thyesave. Fjalë këtu që do të ishin thyes, emërues, numërues, vije thyesës, formimi i thyesave, llojet e thyesave. Në klasën në klasë ne kemi folur për thyesat dhe gjithmonë kemi marrë nga një veprimtari të plot më tepër për të qenë të mësuar me veprimet e tyre. Do të rikujtojmë që ç'është thyesa, ka qenë një ndër pyetjet e zhvilluara qoftë në klasë të parë, të dytë, të tretë dhe të katërt, por vazhdon të mbetet edhe sot. Thyesa është një numër që tregon pjesë të plota, dhe në sa pjesë është ndarë njësia, dhe cilat janë ato. Pra kujdes edhe një herë. Është numër që tregon pjesë të plotës ose sa pjesë të barabarta ndahet njësia dhe që pjesë e tyre ne marrim. Pra pas kemi një numëror të cilit i marrim dhe qka dhe japim pjesët e dhona. E dyta pyetje e jona do të ishte cilët janë përbërësit e thyesës. Nësa unë vendos vijën dhe lartë dhe poshtë, ju e dini shumë mirë, pra që përdora me gjuhën e të folurit me lëvizjet e trupit. Ne në thyesi përbërës do të kishim. Përbërësit e thyesave janë emëruesi, numëruesi dhe vija e thyesës. Emëruesi, vija e thyesës, numëruesi. Si do të ishte rastin dhe pyetja jone tretë. Çfarë tregon numëruesi dhe emëruesi? Numëruesi dhe emëruesi tregojnë sa pjesë të barabarta është ndarë njësia. Numëruesi tregon sa pjesë kemi marrë ose ngjyrosur prej saj. Dhe tek rikujtuam njohuritë e dhënë mbi thyesën, tani do të marrim thyesën 2 të katërtat. Tek shikoni thyesën 2 të katërtat, do të themi që çfarë është dyshi? Dyshi nuk është gjë tjetër veç se numëruesi i saj. Vija e thyesës dhe më pas do të kemi katrën. Katra është emëruesi i thyesës. Pra, thyesa e dhënë është 2 të katërtat. Në thyesën 2 të katërtat, nëse do të shikoni me kujdes, do të kishim 4 pjesë të barabarta të ndara dhe nga ato kemi veçuar 2, pra 2 me të kuqe. E thënë në këtë rast, thyesa 2 të katërt do të ishte, marrim një moll, bëni si unë. Ndaheni në 4 copë. Dhe tek e ndatat në 4 copë, i ofrojni njërën mamit, tjetërën babit, dy mbajni për vete. Jeni të vegjël dhe ju bëjnë mirë për shëndetin. Kjo nuk do të ishte gjë tjetër veç se thën ndryshe thyesa 2 të 4-tat. Pra unë kam shprehur me 2 atë që kam bajtët ju për menaxhimin tuaj. Sa lloj thyesa shkemi, e mbani mend. Jemi ca të rritur për t'i patur harruar këto gjëra dhe duhet të themi që kemi thyesa më të vogla se 1 dhe në thyesat më të vogla se 1 çfarë kanë këto thyesa? Këto thyesa janë thyesat që kanë numëruesin më të vogël se emëruesin. Lloji i dytë i thyesave do të ishte thyesa të barabarta me 1. Dhe thyesat e barabarta me 1 janë thyesa që kanë numëruesin me të barabartë me emëruesin, por e treta. Cikë është lojë një treti thyesave dhe lojë një treti thyesave do t'ishte thyesë më madhe se 1. Dhe kur një thyesë është më madhe se 1, atëre ne kemi që numëruesin, ajo e ka më të madhë se emëruesin. Më ndiqni, folëm se si, por tani do të shikojmë cilat janë në të vërtet thyesat më të vogla se 1. Dhe thyesat më të vogla se 1 është 3 të 4-tat. Pra 3 që është më i vogël se 4-a. Dhe nëse ndiqni të shkruarën, do të thuhej që thyesit që kanë numëruesin më të vogël se emëruesin janë thyesa më të vogla se 1. Po thyesa të barabarta me 1. Në thyesa të barabarta me 1 do të kishim 4 me 4. 4 të 4-tat, 5 të 5-tat. Pra këto janë thyesa të barabarta me 1, kur edhe emëruesi dhe numëruesi është i njëjti numër, pra janë të barabartë me njëri tjetrin. Në rastin e fundit, thyesat më të mëdha se 1. Thyesat më të mëdha se 1 do të thotë që janë thyesat që kanë k, numëruesin më të madh se emëruesin, dhe thyesa e dhënë është 5 të 4-tat, dhe tek është 5 të 4-tat, 5-a, është më e madhe se 1.
Shiko me kujdes figurën. Shiko figurën dhe ne do të shkruajmë se çfarë tregon dhe cilët janë pjesët e saj të ngjyrosura apo jo. Ju është dhënë një rrethor. Ju është dhënë një rrethor dhe thyesa që do të merrni për këtë rrethor i ngjyrosur është i tëri dhe tek është i tëri i ngjyrosur ai tregon thyesën plot 4 të katërtat. Nga 4 pjesë të ndara, të katërta janë të ngjyrosura me ngjyrë rozë. Po në këtë rast Po në këtë rast, cili do të ishte numërori që do të na jepte në thyesën e pangjyrosur? Pra ndiqni, ndiqni. Në sa pjesë është ndarë shiriti dhe shiriti është ndarë plot, besoj se duhet kishit filluar numëronit në 1 2 3 4 5 6 7 8. Ah, kam një shirit të ndarë në plot 8 pjesë të barabartë. Çfarë kërkoi të tregoni ju me numërorin thyesor në këtë rast? Në këtë rast unë kërkoj që ju të thoni pjesën e pangjyrosur këtë pjesën këtu. Dhe të këthem pjesën e pangjyrosur ne do të kishim çfarë të thënë me numëror thyesor. Kam 2 të tetat. Në 8 pjesët e plota të ndarë të shiritit, unë kam të pangjyrosura prej ti vetëm 2. Po mirë, kam kërkuar të pangjyrosurën, po tani do bëhem pak ajo zysha që kërkon ca më tepër. Po nëse kam 2 të tetën të pangjyrosur, po të ngjyrosur sa kam? Sa mendoni ju se janë në të ngjyrosur edhe mos numëroni, kryeni veprime. Duhet të ishte e plot 8 të tetat. Tek 2 të tetat është pjesa e pangjyrosur, ajo e ngjyrosur është plot 6 të tetat. Marrim një figurë tjetër e ndarë tëra sërish në pjesë të barabarta dhe do të shikoni me kujdes në sa pjesë është ndarë. Do të tregoni numërorin thyesor të cilës, të pjesës së ngjyrosur dhe të asaj të pangjyrosur. Pse u ndihmova në slajdin e mëparshëm, sepse unë e dija shumë mirë se çdo të vinte dhe do të na pasonte me ushtrimin e radhës. Ajo çka duhet bëni fillimisht është të numëroni në sa pjesë është ndarë figura. Djekem. Mund të ketë disa që do të fillojnë të trokasin duke i rënë ekranit 1 2 3 4 5. Mund të ketë të tjerë shumë të shkanfët që do të thoshin 2 1 2 3 4 5 dhe bëjmë plot 10. Nuk do të numëroni një nga një të rënat me gisht, por do të kryenin veprimin e shumëzimit për gjetjen e pjesëve të ndara të figurës tonë. Pra në kam një figurë të ndarë plot në 10 pjesë të barabarta. Kërkova çfarë? Kërkova nëse ju ishit të si të kujdesshëm tek sjarova, kërkova të tregoni pjesën e ngjyrosur dhe atë të pangjyrosur. Sa kam të ngjyrosura në 10 pjesë? Sa? Duke në direkt. 4. Po të pangjyrosura dhe të pangjyrosura kam plot 6. Thën kjo shprehur me numëror thyesor do të kishim të pangjyrosura kam 6 të 10-at dhe të ngjyrosura kanë plot 4 të dhjetat. Pra po të shikoni edhe thyesat i kanë ngjyrosur sipas ngjyrës në të cilin ato kanë kryer dhe i janë ngjyrosur në figurën e dhënë. Detyrë shtëpia. Detyra e shtëpisë ju arkton më tepër në realizimin dhe menaxhimin e veprimeve thyesore. Ju kam dhënë një figurë sërish të ndarë në pjesë të barabarta dhe me sa shoh është plot sa të tetat. Nëse do të ishte e plot, kam një figurë 8 të tetat dhe në këtë figurë 8 të tetat unë kam pjesë të ngjyrosura me blu dhe pjesë të pangjyrosura. Pra e tërë figura është 8 të tetat, juve ju duhet të bëni ndarjen dhe tregimin e pjesës së ngjyrosur dhe asaj të pangjyrosur. Si detyrë shtëpie dhe mbasi serova atë do t'ju thoja sërish. Punoni, uluni të mësoni. Fiksoni tek ju uleni duke mësuar llojet e thyesave dhe veprimet me to, ngjyrimin dhe mos ngjyrimin dhe përcaktimin e pjesëve duke hartuar me numëror thyesor. Nuk do lodhem. Nuk do lodhem asnjëherë se thoni faleminderit që më ndihni dhe me gjithë zemër uroj të vi kuptuar në atë çka sqaroj. Miropafshim.